Nëse hetimi për vdekjen misterioze të Kosta Kërpaç, ish drejtori të firmës Finzi, që paraqitet si pronare e portalit NetPress, përfundon si vetvrasje, atëherë rasti do të mbyllet, ndërsa dilema se a ka bërë vetvrasje do të mbetet e pasdjidhur, thot gazetari Zoran Dimitrevski, nga Javorja Fokus, si pas ti nuk ka gjasë që a i të ketë bërë vetvrasje, nëse dikush nuk e ka shtyr, gjegjësisht nuk e ka kërcnuar dhe shantazhuar. Interesant po dhe të ketë toa dhe ka... Një e dhënë interesante është ajo se në dorën e majtë të Kërpaçit janë gjetur shenja baruti. Nuk e dija ka qenë ai mëngjerash, ose ka bërë vetvrasje me dorën e majtë. I dyshimt është edhe këndi i depërtimit të plumbit. Që të bëni vetvrasje, duhet pistoletën të mbani drejt, në kënd 90 shkallësh. Ndërsa revolveri i markës Smith & Wesson është pothuaj se e pamundur të mbahet ashtu, sepse është shumë i rëndë dhe do të kishte shenja baruti në të dyja duart. Për zbardhjen e rastit, Prokuria Themelore Publike ka kërkuar informata shtesë nga Prokuria Speciale, pasi Kërpaç vetë është paraqitur si dëshmitar. Ish prokurori publik Aleksandar Nakov thotë se sipas ligjit të procedurës penale, procedurën parahetimore e udhëheq Prokuria Themelore Publike, e cila duhet të tregoj sa bëhet fjalë për vetvrasje apo vrasje dhe ta gjej autorin. Prokuroria Speciale tani më ka ndërmarr veprimet të caktuara për të ndjerin, duke e përdorur si dëshmitar, për çka treguan edhe vetë ata. Megjithatë, askush nuk mund të garantojë se a mund në të ardhmen të paraqitet rast, gjegjësisht të gjendet autori, për të cilin edhe Prokuroria Speciale do të ketë të drejtë ta marrë në kompetencën të vetë. Nga Prokuroria Publike akoma nuk japin detaje për vdekjen e Kërpaç. Ende po priten raportet autopsisë dhe të ekspertizës së plumbave dhe të gjurmave në banesën e tij, që të konstatohet se si ka ndodhur vdekja e Kërpaç.